Bora Zemani reagon për herë të parë pasi u shfaq në publik me Donaldin. Çfarë po ndodh me dyshën? Bora Zemani duket se ka thënë fjalën e saj pas videos që bëri xhiro në rrjetet sociale ku u shfaq në krah të Donaldit gjatë festës pas filadës së Valdrin Sahitit. Ajo ka publikuar ditën e sotme një video në Instagram të fotografit Nori Kuka të shkëputur nga eventi ku shfaqet edhe Donaldi. Ajo nuk ka reaguar asnjëherë në mënyrë direkte për një ribashkim mes tyre, por duket se Bora është shkrirë dhe tashmë mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë mes dyshes.